Përshëndetje çuna, mirë se erdhët te kjo video e re. Sot do bëj 1 kundër 1 kundër Darwinit, është ndeshja kthimit. Besoj se ju do ta keni parë videon dhe ndeshja e kthimit është tani. Ndeshja e parë ka dalë 5-0 për mua. Do shohim tani kush do të jetë fituesi. Jo, në qoftë se unë bëj për shembull 3 gola, del ndeshja 8-0, sepse janë dhe 5 gola që kam bërë nga ndeshja e kaluar. Në qoftë se Darvi bën 5 gola, atëherë mbyllet me barazim, okay? Good luck, Darwin. Good luck. Hajde. Paridi, shkruani gjithë në komente. Paridi apo Darwini? Shkruani Darwini se Darwi është më i vogli. Kush shkru Parid, ka me ja fshi komentin edhe ka me hongër ban. Po shkru të Darwinit, ka me ja u bo like komentin dhe me zemër, okej? Okej, Darwin, kështu do ta bëjmë. Se me që ti je më i vogli, Noel, guxo shkru Paridi edhe e sheh ha ban apo jo. Ai, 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 ai. Hajde, mirë se Darwin. Piu, biau. Oma, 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 oma. O shok boll se ka me dal video. Ka me dal si 6.3. Bollo burr. Mërzita. S'po e bëj gol për qef. O jo, po e bëj. Okej, 6-0. Guli. Qaftë. Po, se janë edhe, a më bëmen kur dolën 5-0 ndeshjen e kalume? Po janë o burnaquat. Po, mos është ndeshja kthimit kjo, o burr. Po buni 6 gola e barazon. Po s'bone. Shnet natën e mirë. Opa, bravo Henry, kthej mbrapa. O James, o pasoje. Gullit, gullit aty. O, mo burr, mo. Po lek di me lujt fare. S'di me lujt, a? O ti, si e ke ti Manchesterit? O Araujo, jepja që gullit, Rice, jepja. Po, po. Okej, hajde se shef. I, o çuna nuk kam me toleru Darwinin, thjesht do ja fus aty golet me që thot gullit kot. Ndërsa thuj jam me Barcelonën. Jo. Mirë, do hash gola. Madridi. Mirë, do hash gola derisa të qash. O, kjo të ka shumë goli e bukur, shumë. Të ka shumë. Po, kujto ti se bë gol ti. Po, i herë. O shok që portire kam, unë se kam pa fare, se s'ke ba si goditje ti. Si të portire shumë? Po e di, ma po them, ma po është të qita futa golin. Opa, opa, bjeri aty. Po ti pse nxjerr portirin apo do me hangër gol? 7-0. Tetë ma. Jo, ore, se 5 plus 2 me 7. Oj, me çmim ti. Ah, matematika Darwinit. Jo, ti kishte 6 gola. Jo, 5 kam bo. Hajde, Henry. O, shok, po nxoj gjosh. Ah, okej, unë da luaj, o zënë, se kisha frikë mos më nxjerrë të video. Po. O ba Araujo. Okej, mbaro pjesa e parë, 7-0. Po e bëj vetëm këtë ndeshje, pra në qoftë se Darwi bën 2-2, atëherë, Barazim. Po. Po Darwi se bë dot. Po, po. Po pse e nxjerr portierin, Darwi do me hongër gola. Thuja, e, do ja thy, kam për t'i thy komët të tyre lojtarëve tuaj, ha? Shive, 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 Araujo, opa, zot të lojtarës kam. Alamet ekipi, o shoko. Opa, o, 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 Odegaard, Odegaard, me të nxjerr i herë ty Maldini në shef ti ato thyen komët apo jo? Thy kockat Maldini. Opa, ha më darva, ha. Po, nubi është ti. Po pse i bje si pullo, burr, birë ta mamën, shok. O, minut 67 gol. 6-7! Me ato 6-7 ka ngrit pallat, në pallatin kom. 6-7! Hec. O Darv, a ke ekip nga temu që s'po bo gol? Jo. Ah. Hajde luaj qyqe, po. Hajde li qik qek, të më të rretun lillëk. Që të dhënë? E, Darvi, hajde një luaj qinqek, luaj qyqek. Se që thot, është hajde luaj qyqek. Më ri shyrek, e kalle, Lek. sa pëska, Le. lezet, hajde luaj qyqek. Opa, opa, gol! Ua, O, qa ka heq? Qa ka heq? Qa pa atë? Më kujtove si ishte gole? Si korna. Po korë nëse preku ai mbrojtësi jot. Aha. Gol. Okej. 4-0 dhe shkojmë tek 9-0. Apo jo. Okej. 4-0 mund të mund edhe 5-0. Por Darwin, sorry, po ke humb. Po Darwin, hajde i bëj dhe 4 gola tash. Kaq ka qenë çuna për këtë video. Shpresoj se të ketë pëlqy. Boni like, comment, subscribe. Shihemi video në radhës. Like, Comment, subscribe. subscribe. Natën e mirë. Natën e gjajës.